ndryshe ideale që fëmijët të kenë akses në rrjetet sociale. 25 vjeç lë. Përse jo më poshtë kësaj? Jo më poshtë jo sepse rrjetet sociale, unë nuk jam kurrë në rrjetet sociale për vete. Por nga që në rrjetet sociale dalin shumë gjëra të paqenë, paralizueshme, shumë gjëra modifikohen, jo se janë në realitet. Edhe do të shëndje më atë. Po në dashje, ose pa dashje, në fundet e saj. Shumë gjëra ka ndodhur. Jo balena blu. Më falë të shisë ndoshtë ajo është një gjë këshu. Jo në përmjet rrjetet sociale, bën lidhe mërtësore, rrinë tre ditë, ndahen, vritën, cëptohen. Po, kur jam rritën unë, që s'kisha fare nga këtë gjëra? Si u bë? Si e erdhë? Si u lindën me? Si u rritën? Me djetë. Edhe ne kemi pas të metat tona, në atë kohë, si fëmi, të rritur. Po jo në këtë shkallë. Sot nuk mund të kalë si një fëmi në rrugë. Sot nuk mund të falë si një fëmi një vajzë në rrugë. Dhe si tjetë e këpër e gjukon. Por, nuk mund të kalë si fëmi, që atë zdojtë, shtë në punëtë, që këti, se që bëjë nëshë drejta ime. Po me mund, nuk pëtëm që ti nuk këtë drejtë. Dhe i këtë drejtëve tua. Po ti kërë këtë gabim, këtë gabim. Dhe du të pranosh atë gjithë të mund. E i dhe në hedi me se ishka të bëjë fare. Që nga mosha me vogële dhe i këtë me të mëdhej. Qëfar të mirë është si e përdorimi rrjeteve sociale? Rrjetet sociale kanë të mirë dhe vetë, në qofë se ti për shumë i angazhohesh për të futur një shkollë, për një biznes, për bërë një aktivitet, për të marrë shumë pozitive, një marrë shumë negative të internetit. Se unë sot jam 64 për shumë, unë ke partë në novel. Po, unë përqenë. Por, unë marrë anën pozitive, pësaj.